Mi vëlejmë në të fundit tani këtë lëgjë ka shkarkuar gjyqtare Nenke Leda Hoxha, pranohet kërkesa nga ILD-ja, do të lidhemi për këtë me lajmin më të fundit me Klodiana Lalën. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje Nisida. Këshilli i lartë gjyqësor pranoi kërkesën e inspektorit të lartë të drejtësisë zoti Artur Metani dhe vendosi për shkarkimin nga detyra të gjyqtares së Krujës Nenke Leda Hoxha, e cila prej javësh po mbahet nën arrest pas dyshimeve për korrupsion, për lirimet me kusht dhe uljet e dënimit për persona të dënuar që mbahen në burgun e Fush Krujës. Vendimi u shpall pak minuta më parë dhe seanca u zhvillua nën respektim të masave anti-Covid. Sipas të dhënave paraprake, vetëm u shpallur vendimi dhe nuk ka patur diskutime mes palëve, përsa kohë që në seancat pararendse, si gjyqtarja e arrestuar ashtu edhe inspektori i lartë i drejtësisë kanë paraqitur të gjitha argumentat e tyre. Zoti Metani argumentoi përgjatë seancave të mëhershme se magistratja Hoxha në rastin e lirimit me kusht ishte dënuarit Hekur Ambilla, i cili u ekzekutua pak muaj më vonë, ka shkelur rënd ligjin dhe ka kryer veprime që diskreditojnë figurën e gjyqtarit. Sipas Artur Metani, gjyqtarja ka kryer veprime të një natyre sa përbëjnë shkelje të rënda disiplinore, për këtë arsye duhet të shkarkohet nga detyra. Nga ana tjetër, vetë gjyqtarja Hoxha dhe avokati i saj pranuan se kanë gabuar në rastin e Hekuran Hoxhës, sa i përket për llogaritjes kohës së vuajtjes së dënimit në Britaninë e Madhe, ku ai ishte i dënuar për vrasjes si dhe aplikimit të ligjit për amnistinë, por pretenduan se shkeljet nuk janë të asaj natyre aq të rëndë sa të pasjellin shkarkimin e gjyqtares, por propozuan një masë më të lehtë disiplinore, siç është ai i pezullimit nga detyra për një periudhë prej të paktën 2 vjeçare. Por Këshilli i Lartë Gjyqësor, pasi shqyrtoi të gjitha argumentet e palëve, vendosi ditën e sotme që të shkarkojë nga detyra gjyqtaren Hoxha, e cila tashmë nuk do ta ketë më koracën mbrojtëse të magjistrates dhe do të përballet me spakun për akuzën e rënd të korrupsionit, duke qenë një ish magjistrate e cila sipas të dhënave të spak në të paktën dy raste kundrejt rishfetit ka pranuar ulje kërkesat e të dënuarve dhe ka firmosur ulje dënimi për ta në kundërshtim me ligjin. Ndërkohë duhet theksuar se ditën e djeshme në Këshillin e Lartë të Prokurorisë është zhvilluar një tjetër seancë ku nisi shqyrtimi i kërkesës së inspektorit të lartë të drejtësisë, i cili ka propozuar masën e shkarkimit nga detyra edhe për prokurorin e Krujës Bujar Memia, i cili sipas hetimeve të inspektorit në bashkëpunim me magjistraten Hoxha ka favorizuar të dënuarit për lirimet me kusht. Sipas ILD-s, prokurori Memia nuk ka reaguar në rastet kur vendimet kanë qenë haptazi të kundraligjshme, si dhe nuk ka bërë ankesa kur ka konstatuar shkelje të ligjit nga ana e gjyqtares në kohën kur ai ishte i pranishëm në seancat gjyqësore. Ka përfunduar tashmë seanca, ka qenë i pranishëm vet sa i përket KLG-s vetë gjyqtarja Hoxha, do duhet presim momente që ajo do të lërë ambientet e polit të drejtësisë dhe për të patur edhe një reagim nga palët lidhur me këtë çështje. Faleminderit Klodi për informacionin më të fundit që përcolle.